Donald Trump u kthye të shtunën në terrenin e panajirit të Pensilvanisë në Butler, ku pothuajse u vra në korrik, duke mbajtur një tubin të gjerë me mira mbështetës të tij në një gjendje kritike, që Trump shpreson të kthehet në kolonën e tij të mbështetshme në zgjedhjet e nëntorit. Ish presidenti dhe kandidati republikan vazhdoi aty ku e lan korrik, ku një person i armatosur përpoq ta vriste dhe ai goditi veshin. Si që kishe sugjeruar që ta bënte një javë më para, e filloi fjalimin e tij, si po thosha unë, dhe bëri një shenjë drejt një grafiku të migracionit që po shikonte kur filluan të shtënat me armë në korrik. Fushata e Trumpit punoi për të maksimizuar potencialin për kapjen e ngjarjes vetëm 30 ditë përpara në garën e tij kundër kundërshtarëve të tij demokrate, zëvendës presidentes Kamala Harris.